Velia i zyrtarisht ndryshon ditën e verës. Më 14 mars nuk do të ketë festime. Dita e verës këtë vit do të festohet më 17 mars dhe jo në 14, ashtu si është festuar çdo vit. Lajmi për këtë gjë është dhënë nga vetë kryetari bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj. Kujtojmë këtu se ai një ditë më parë hapi një sondazh në të cilën pyeste se nëse mund të shtyhen festimet e ditës së verës në 17 mars, pasi në 14 mars do të ketë rreshje shiu, sipas parashikimit të meteorologëve. Sipas Veliajt, shumica dërmuese e qytetarëve kanë votuar në sondazh për që festimet për ditën e verës të shtyheshin. Po ashtu Veliaj theksoi se Bashkia e Tiranës ka parashikuar mbi 50 aktivitete festive për fëmijë dhe të rritur.